Nga një anë, jo, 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 shiko, e ke thënë disa herë që jemi goca, jemi goca, jemi goca. Por, nga një anë, kjo gjë është edhe për të mirën tënde, për të hapur pak sytë, që ti mund, ti ke ndjenja. Po pala tjetër, nuk ka mundësi të ta bëj dikush që të ka qef, të pëlqen, të do atë gjë, kurrë në botë. Po, jemi dakord. Po, kjo është një mësim shumë i madh për ty dhe një forcë për të vazhduar në hesapin tënd. Do t'i japësh një mundësi, është e gjitha në dorën tënde. Por kur po ta bën këtu, para gjithë Shqipërisë, imagjino jashtë. Sado e shkathët mund jesh ti, sado tre hapa para ti jesh ti. Jo, jemi shumë dakord. Shiko, ti jetë diçka e qartë. Për mua është shumë e vështirë që të rri pa e përqafuar, këto gjëra të vogla. Po për rikthim, nuk besoj. Në momentin që ai bëri këtë, ja për mua nuk ka më kuptim. Është të ka shtypur, nuk të ka vlerësuar, sado pak. Kupton? Thjesht, okej, të thash dhe një këtu jemi në një lojë. Eksperiment social. Do i presim situatat si të na vinë, si ti dhe unë. Prandaj dhe unë, shiko, nuk jam budallaqe. Besoj se dhe ti e kuptuar që mund ta kuptosh se çfarë do të them. E di. Nuk jam budallaqe dhe kam parë dhe unë situatën e të gjitha.